Një rritje të rasteve të shtruara në infektiv ka regjistruar dita e sotme, ku ka shkuar në 17 numri i pacientëve të hospitalizuar, 5 prej të cilëve janë në terapi intensive. Ndërkohë, janë konfirmuar 12 raste të reja me koronavirus, bën me dije në buletinin ditor Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale. Ju bën me dije të dhënat e 24 orëve të fundit të COVID-19 në Shqipëri. Kurba epidemike ka paraqitur një qëndrueshmëri gjatë dy javëve të fundit. Por me luhatje ditore përkundrejt rasteve të identifikuara dhe të raportuara nga shërbimet epidemiologjike në rrethe. Për më shumë se 3 javë nuk kemi humbje jete dhe është një indikator që tregon qëndrueshmërinë e këtij shpërthimi epidemik. Megjithatë, pas një situate të qëndrueshme dhe të stabilizuar të rasteve që kanë kërkuar shërbim spitalor, sot kemi një rritje të rasteve të shtruara në spitalin infektiv. Aktualisht janë të shtruar 17 pacientë, 5 në terapi intensive. Gjatë 24 orëve të fundit janë testuar 174 persona të dyshuar për COVID-19, prej të cilëve janë konfirmuar 12 raste pozitive. Shpërndarja gjeografike e rasteve është përkatësisht 7 raste në Tiranë, 2 në Fier, 2 në Kruj dhe 1 në Durrës. Të shëruar gjatë 24 orëve të fundit janë 6 qytetarë. Deri më sot janë konfirmuar pozitiv me COVID-19 në nivel kombëtar 981 qytetarë, prej tyre 79% janë të shëruar. Në vendin tonë aktualisht janë persona aktiv me COVID-19 173 persona, përkatësisht në Tiranë, Durrës, Kruj dhe Shkodër. Nga fillimi i epidemisë janë kryer mbi 14.000 testime serologjike dhe molekulare. Deri tani janë mbi 1.300 testime në personelin shëndetësor dhe tek pacientët me një pozitivitet përgjithshëm 8%. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i bën thirrje qytetarëve të respektojnë masat e distancimit fizik dhe të higjienës personale pavarësisht situatës së qëndrueshme. Nëse keni shenja të COVID-19, mos i neglizhoni. Telefononi numrin 127 të urgjencës kombëtare. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale fton qytetarët të tregojnë të kujdesshëm, duke respektuar masat e vendosura. Nëse keni shenja të COVID-19, telefononi në numrin unik të urgjencës kombëtare 127. Për informacion në lidhje me COVID-19 dhe këshillim psikologjik, ju lutem telefononi në linjën e gjelbër 0800 40 40, njofton Ministria.